Në tonë se virusi COVID-19 ende vazhdon të jetë në mesin tonë. Mësuat që në spitalin e Ferizajt nuk ka asnjë të hospitalizuar me këtë sëmundje. Mjekët thonë se në këtë gjendje ka ndikuar numri i lartë të vaksinuarve me të dy dozat e vaksinës, por që sipas tyre ende vazhdon rrezikshmëria për infektim me variantin e ri të virusit, e që për mbrojtje më efikase kundër këtij varianti ka filluar edhe marrja e dozës së tretë. Virusi COVID-19 jo vetëm se ngrit rrezik të madh, por shpesh la dhe pasoja. Për gjendjen aktuale në spitalin e Ferizaj dhe pasojat post-Covid, ka folur sot pulmologu dr. Hajden Lata, i cilin dër të tjerash ka vënë në dukje se në spital po trajtojnë dy persona me këto probleme. Në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt momentalisht nuk kemi të hospitalizuar pacient me COVID-19, për ashtu dy raste që janë post-Covid duke trajtuar ende në qendrën emergjente për COVID. Ndërsa edhe në përgjithsi dhe më në raste pozitive COVID fundit nuk kemi pas. Pacientët post-Covid, njën në kemi një ku pak ma gjatë, mbi një muaj, ndërsa pacienti tjetër është prapërsisht një javë dhe pritet lirohet gjatë ditës e sotme, ndërsa klinika ka qenë si pacientët e mëparshëm me vështërsi në frimarje, ullje të vlerave të oksigenimit edhe ndryshimin në rëngen që ka pas për shkak të Covidit. Pacientët me variant 3 nuk kemi pas deri tash të diagnostifikum, ndërsa pacienta post-Covid kemi vizita sporadike për atë arsye dhe kemi lënë këtë qendrën emergjente për Covid për të trajtuar pacientët që vuajnë pasojat e COVID-19 në fazat e kaluame. Fatmirësisht jo, është një numër relativisht i vogël i pacientëve që ende po vuajnë pasojat e COVID-19, mirë po janë në gjendje stabile e shëndetësore. Përveç virusit COVID-19 në Kosovë, përhapje të shpejtë dhe mjaftë të madhe ka pasur edhe gripi sezonal, por që as me këtë të fundit në Ferizaj nuk kanë të një pacient që ka përfunduar në spital. Jo, nuk kemi të hospitalizuar, mirë por një ka vizita jashtë zakonisht të mdojat pacientve me shenjat të gripi sezonal, të cilët zakonisht të rajtuar edhe në qendrë në kryesore të misis familjare, dërsa në emergjensën e spitalit tonë ose në ambulansa specialistike është një numër relativisht ma i vogël i pacientve që vinë për të trajtuar nga gripi sezonal. Nga njerë pacientët e sëmur janë në dilema nëse simptomat e tyre janë gjendje gripoze apo bëhet fjalë për koronavirusin. Pulmologu Lata na njofton për shenja dalluese midis gripit sezonal dhe COVID-19. Më thonë në shenjat e the temperaturë dhe kolitje japin edhe gripi sezonal dhe gripi i COVID-19, për dallim që të COVID-19 kemi edhe lulje të vlerave të saturimit të oksigenit dhe ndryshimet radiologjike në rëngen janë jashtëzakonisht të mëdha për arsye se prej këtë më tepër indi pulmonar, ndërsa gripi sezonal mund të prekë edhe vetëm traktin e sipërm respirator, pa prek mushnit. Vaksinimi kundër COVID-19 po vazhdon të bëhen nga persona 12 vjeç e lartë, ndërkaq masa mbrojtëse kundër virusit po vazhdojnë që të respektojnë ende.